Me kë mund të me kë mund të krijojë një lidhje ylli aty brenda? Apo a mund të krijojë një lidhje ylli? Mund të jetë Esteri, mund të jetë Daniela, ndoshta, goca e re. Këto dyja mund të jenë si opsione që ndoshta mundet me kriju një lidhje ylli. Për pjesën tjetër të vajzave nuk e besoj. E se jam tu e pa në rrjet që domethënë po komentohet goxha shumë Ylli Nuri, Ylli Nuri çifti më i ri, jo. Do thotë këtë këtë dilemë po e shuaj unë që nuk nuk janë çift, nuk do të jenë çift, sepse Ylli edhe Nuri qysh e kanë potencu edhe brenda, e kanë një miqësi të vogël jashtë, janë njoft pak. Ylli e mohoi për hir të vërtetës, tha ca mesazhe në Instagram ja dy herë kemi pirë kafe po s'jemi miq, tha. Po pikërisht kjo është arsyeja që po them që po i zgjedh situatat e gabume, me i diskutu, me kriju dinamika, me bo debate brenda, kur faktet janë jashtë.